Në mbështetjen për kryetarin nashëm të komunës, profesor Dr. Shajb Sulluari. Në struktura të degës të LK-s, të urojmë mirëseardhje të përshëndesim kryetarin e degës të LK-s Gjilan Njeri, në kryetarin e parë të LTK-s, zoti Lutfi Aziri. Kryetarin e formit Gruas në Gjilan, ish deputetën dhe veprimtaren Valentina Bunjaku. Ministrin nga diaspora dhe vazhdon të ema kontributin edhe këtu në Kosovë, profesorin Isa Maliqi. Qëtë kandidatët për Asamblejë Komunale, kryetarët e nëndegve në Karaqev të Epërm dhe Karaqev të Poshme, sepse organizimi këto dy bime është pikërisht kontributi i tyne dhe angazhimi i tyne, që sot të jemi në këtë numër. Unë me këtë rast ju ftoj të gjithve që të angazhohemi edhe në këto ditë, sepse për programin të flasë kryetarin e ardhje, por që të angazhohemi në këto ditë që kanë me. Do mund sot në javë, në këtë kohë vetëm mund të festojmë fitoren e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Për të arrit këtë, ne duhet bashkarisht deri me dillën të punojmë dhe dillën të angazhohemi gjatë ditës, vetëm në çështje teknike të qesim njerëzit që të votojnë, të dalin në votime dhe të votojnë Lidhjen Demokratike të Kosovës, numrin 113, kandidatin tonë për kryetar të komunës dhe kandidatët zgjedhën e juaj, kandidatën që mendoni që përvarson mas viti nga lista fituese e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë pashtu po shoh disa gjenerata të LDK-s, prej themeluesve, prej veprimtarëve, prej trive, të rejave, gratë, të cilët na kanë bashku në këtë rrugtim tonin. Pashtu edhe profesori Sabri Zulfio që edhe të kalumen, që nga fushata 2009, sigurisht ka komën e marë, sa të është angazhu shumë, edhe kemi arrit në fitu, në rikëthy të shetin e Kamenic, me po atër me profesori Shajb, dhe besoj fuqeshëm që dhe kësa ere kemi me arrit, me e rikëthy fitoren dhe me këthy LDK në pushtet. Ne jemi dëshmitar se qëfar qeverisje kemi, prej ku që kemi lone, ku kam bërë, dhe qëfar qeverisje të dëpët kemi edhe në këtë vitet e fundit, do mund që vetëm flasin për demagogji, flasin për premtime boshe, flasin për miliona që si shohim askon, ku ne shohim që kemi rrugë të shkatëruara, kemi shkolla të shkatëruara, kemi mungesë të ujit dhe shumë gjëra të tjera të cilat i mungojnë, jom çështje emergjente, të cilat i mungojnë qytetarëve të komunës Kamenicës, sepse ata nuk mirën me qytetarë, pa ata mirën me premtime, mirën me propaganda, në cilën shkolla dhe të janë shkollu. Domthonë sepse e majta këtë logjike ka. Por ne jemi partia qendrës së djathtë, të cilët besojnë në Zot, në atë dhe në familje. Andaj, unë juftoj bashkarisht në 12 tetor dalim të gjithë në zgjedhje. Votojmë numrin 113,
kandidatin tonë për kryetar dhe listën fituese të asambleze. Faleminderit shumë. Pasi që mora fjalën i bari, po edhe po e moderoj, e ftoj në emër të ndjekës Karaqive së epërme, Vedat Kastratin, i cili është edhe njëkohësisht edhe kandidat për Asamblenë Komunale. Faleminderit kryetar, mirëmbrëma gjithëve, mirë se keni ardhur në tubimin elektoral të Lidhjes Demokratike të Kosovës, në ndega Karaqive e epërme dhe Karaqive poshtme. Më lejoni të përshëndes kryetarin e degës Jeton Biçkaj, kryetarin e degës LDK-s në Gjilan dhe njerit deputet i Kuvendit të Kosovës, liderin e Anamoravës, Lutfi Hazirin. Ish deputetën e Kuvendit të Kosovës, kryetarin e forumit gruas në Gjilan, Valentina Bunjakul, dhe në veçanti përshëndes kandidatin tonë për kryetar dhe kryetarin e arshëm të komunës Kamenicës, profesor doktor Shahid Sotiri. Si një këqiri këti takimi dhe njerë si kandidat për Asambleje Komunale, juftoj të gjithve që të votoni Lidhjen Demokratike të Kosovës, të votoni numrin 113, të votoni kandidatin tonë për kryetar, profesor doktor Shahid Sotiri, dhe të votoni kandidatet për Asambleje Komunale. Është lista më e mirë e të gjitha listave të tjera. Do më thënë ati gjeni njerëz më të mirë dhe njerëz më të ndershëm që janë në komunën e Kamenicës, në komunën e Dardanës. Prandaj juftoj të gjithve që me 12 tetor, sot një javë, do më thonë në këtë kohë, shpallin fitoren e kandidatit tonë për kryetar, zotëri Shahid Sotiri, dhe kandidatëve tonë për Asambleje Komunale. Po lidhe edhe pak me sport, kryetar. Ndoshta do të shkojmë kohën shtesë, ose eventualisht edhe në penalti. Po kryesorja ju garantoj që fitoria ka me qenë e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kandidati tonë për kryetar, profesor doktor Shahid Sotiri. Unë po e zgjat shumë për shkak se kemi edhe të kandidat tjerë që kanë me marrë fjallën, kështu që ftoj edhe kandidatin tonë për Asambleje Komunale nga Karaqiva e poshtme, ish deputetarin e UÇK-s, Ekrem Guda. Përshëndetje gjithëve, faleminderit shumë për këtë pjesëmarrje kaq madhështore. Përshëndetje për zotin kryetar, zotin Lutfi Haziri, përshëndetje zotin Valentina, faleminderit për pjesëmarrje, faleminderit për kohën që keni ndonë nga koha juaj e çmuar, edhe pse jeni në një fazë shumë të zhvillimeve, shumë dinamike, faleminderit shumë. Unë nuk do të zgjas shumë, por më tepër do të fokusohem te lideri jonë, të cilit ja kemi ofruar përkrahjen e fuqishme. Nuk jem ku të gjejmë një profil më të mirë të kandidatit për kryetar të komunës. Nuk ka mundësi të gjendem një kryetar më i mirë komunës. Profili i tij në intelektual në gradën e profesor doktorit të shkenca matematiko natyrore. Një kryetar i cili e udhëhoqi LDK-n që nga vitet e 90-ta edhe pavarësisht vështirësive kur populli jon u ballafaqua me situata shumë të rënda. Gjatë viteve të luftës, kryetari në vitin 98 personalisht u paraqit në shtabin e ushtrisë ligjore në zonën e Karadakut, konkretisht në Marez, për të militarizuar dhe për të ndihmuar ushtrisë ligjore të Kosovës. Mirë po. Mirë po.
Shtabi përgjithshëm e pa të arsyeshme se kryetari kontributin e tij do ta jepte më shumë në jetën politiko-shoqërore këtu në qytetin e Kavenitës, edhe do të bënte organizime për furnizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Andaj, me urdhër të ushtrisë shqiptare të Kosovës, shtabi të zonës operative të Karadokut do kthyen në qytet dhe u mor me furnizimin logjistik të ushtrisë shqiptare të Kosovës të Bikotës së Kavenicës. Kështu që është një personalitet i cili në të gjitha fazat e jetës së tij u gjen gjithmonë në ballë të qytetarëve, në ballë të proceseve. Kështu që unë ju ftoj që në 12 tetor të votoni kryetarin Shaif Surdulli, profesor doktor Shaif Surdulli dhe asamblestët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, cili ndo që e vendosni juve. Faleminderit shumë për pjesëmarrje, faleminderit për kohën, faleminderit për mundin. Ju përshëndes dhe ju shajtë. Mirë Rama, përshëndetje për gjithë praneshme. Përshëndetje për ty kryetarët, do më thonë kryetarin e degës jetonin dhe kryetarin arshëm të komunës Kamenicës, profesor doktor Shaif Surdulli. Përshëndetje për asamblestët të cilët do t'i prinë dhe do të zgjidhen në listën më të mirë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kur është kryetari luta, unë në rol t'las, po më dhanë fjallën, kështu që punina jashtëzakonisht e privilegjume dhe mirë në mesin tuaj, sepse Kamenica gjithmonë ka qenë LDK dhe do t'jetë LDK. Prandaj keni rastin dhe mundësim të votoni dhe të angazhoheni për te kësaj edhe një javë kanë betë të votoni dhe të punoni për Lidhjen Demokratike të Kosovës, për profesor doktor Shaif Surdulli, sepse Kamenica ka nevojë për një doktor shkencë e jo për ata rrugaç që po udhëheqin Kamenicën. Me Shaifin, bashkë për fitoren me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe me listën më të mirë të LDK-s në Kamenicë. Ne jemi këtu për me ndihmu këtë proces, jemi këtu dhe kam thonë edhe kryetarit Shaif, sarë që ka nevojë kudo në për oda, në për familje, kudo që keni takime që e shepni të arsyeshme, unë jam me juve dhe keme qenë me juve deri në fitoren e madhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. LDK është besë dhe shpresë për Kosovë dhe besë dhe shpresa juaja është profesor doktor Shaif Surdulli. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë deputete. Këto ditë për shumë që kanë orë shumë argëmtar, edhe jo regjistru shumë dhe presin mbështetjet e madhe edhe nga diaspora. Por njëri prej tyre cili ka dhënë kontribut shumë për LDK dhe vazhdon të jap është profesori Isa Maliqi. Kisha ftuar për një fjalë përshëndetje. Të nderuar bashkëvendas, për arsye se vendimja ime është Musavat, ju përshëndes gjithëve, përshëndes kryetarin e degës të LDK-s, Nikosën, njerit dhe deputetin Lutfi Aziri, kryetaren e forumit të grupës Valentina Regjepi Bunjako, gjithashtu përshëndes shokun tim që ne kemi qenë shok të gjimnazit matematikor me Shaifin, unë jam general pak ma e vjetër, Shaifi pak ma i ri, dhe e përshëndesh përzemësisht me dëshirën që kësaj radhe të mobilizohemi gjithë, të japmi kontributin tonë të kthejmë LDK-n aty ku e ka vend. Ne kemi lanë shumë procese mbrapa të cilat do të na kushtojnë të ardhmen, por besoj se me kthimin e LDK-s në pozicionin që ne ka pas, do të arrijmë të gjitha ato që na mungojnë gjatë këtyre 4 viteve. Unë nuk do ta zgjas më tepër, ju dëshiroj gjithëve sukses dhe punë të mbarë në mënyrë që sot një javë të festojmë së bashku. Faleminderit. Sot gëndromje jemi në Kaqe, kryetarë Vedat dhe kryetare Krem, faleminderit për angazhimin kandidatëve dhe listës LDK-s në Kamenicë dhe gjithë ju që në angazhu sonte. Ne jemi këty edhe në vendindit kryetarit profes Shaif Surdulli, nga këto me dhanë mbështetjen e fuqishme të LDK-s për e rikthem. Namët Lumir Abdigjikut dhe LDK-s sa jam këtu së bashku me Valentinën, cila përfaqëson gradën LDK në nivel të Republikës,
profesorin Sabri, cili ka pas pak një shkputje për arsye këtë tjera, po që rëktyna në mëro, dhe natyrisht ne në bëndere këto prezenca Isës dhe Ferizit, që ju kam në kodeve tja zakon shumë në mërgate, me punu në mërgate ma vështirë. Duhet edhe me ullëtu ma largë, duhet me shpëndu ma shumë, kokan ma pak, por se në asë njerë për kontributin që nga. Done, Ana Morova, që përshim në Kamenicin e në kampion në mërgat, i numri maj madhi të me jetërin jashtë. Aje që kom po në haprit fëshatës në Kamenic, m'ka bo, jo mu shqetsu shumë, po me kuptu drejt, që Kamenica ka vetë pa njerëz, ma shumë ko ma modha Kamenica në Gilan edhe në Prishtinë se këto, po në Karaqirë sot e kuptova që pas ka polla, petë, që nëse jam drejt në dhe të krejt me LDK-n, atëherë unë uroj që shqetësimi jem për praktikën e vendlindjes mos jeti i mirë, mos jeti drejt. Kur njerëz nuk e një... Nëse të një profesori matematikës më bëhë kryetari komunës prap, e keni mundësin. Zgjedhja është e juve. Nëse s'doni, profesori Shajf ka me jetua, vetë mirë si profesori matematikës. Po Kamenica ka me vazhdu me vujt. Nëse vazhdoni, nëse mësë lejoni me votën ju, me vazhdu agonia. Që në kam krejt, edhe matë mirë të i ben ka, së në gjoni, s'ka, koha ka lyp, e ka pru, koha pe ka thirë prap, jep një mundësin edhe, duke ka moshën për në komitetet, po thamë, zojnë e ka këto me vetë edhe fëmin, kjo i bjen, sikur, shtiro më po të herë nuse, po e meriton dikush. E meriton dikush për standart. Zoti ju rujt faleminderit shumë, se ju lëmë në ngu që i dhe. Unë e kom për obligim. Faleminderit shumë. E kom për obligim që me para kryetarit edhe juve me arsyetu mungesën e Rikmeta Bajramit. Aja sot pas dite është kërku angazhim krejt tjetër, ka qenë e pa mundën me ardhe këto, po m'ka thonë që mundësin e barë, ja kam përbarë që Kamenicës ko më këthy, edhe për provën edhe për Kamenicën e batë pa mundë që mbendi mu, është të vullneshme për sot, përveç falave edhe për shtetin e Plotekën edhe të sajna edhe të Lumira Abdegjikut, që është pite kandena në e thëjnë, atë që ata kanë qurë ma ndryshë, po edhe e ka origjine këtu parit, që faleminderit shumë. Faleminderit Kryetar Haziri, tash rradha është e kandidatit për kryetar, kryetari në ardhje, profesori Shajf. Deri shumë, të nderuar antar dhe simpatizant të LDK-s, nga të gjitha nëndegët e LDK-s, sepse kjo tubim elektoral nuk është vetëm për nëndegët e Karaqevës, po tepër më dhe të poshme, por është për të gjithë nëndegët e LDK-s të degës sonë. Të nderuar bashkëfshatar të Karaqevës, qytetar e miq të Kamenicës. Me lejoni që në fillim të përshëndes, t'ju përshëndes të gjithë dhe t'ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen juaj në këtë tubim elektoral të LDK-s. Në emrin tim personal dhe në emër të gjithë juve e përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në kryetarit e LDK-s, kryetarit degës LDK-s në Gjilan, deputetit të LDK-s në Parlamentin e Kosovës, Zotit Lutfi Aziri. Përshëndesim ish deputetin e LDK-s, kryetare e forumit të gruas së degës së Gjilanit, zonin Valentina Buljan.
Mesin tonë janë edhe disa bashkëdhetarë, të cilët pak u përmendën, i përshëndes të gjithë bashkëdhetarët që janë në këtë mes edhe të gjithë ata të cilët kanë ardhur dhe të cilët do të vinë edhe të cilët edhe nëse nuk vinë do të votojnë për LDK-n. Inxhinier Sabri Zulfiu në vitin 2009 ka qenë shumë aktiv, një muaj ka pas aktivitetet përditshme me neve, e përshëndes shumë dhe i dëshirojmë shtandje. Përshëndesim kryetarin e Degës, kryesinë e Degës LDK-s Kamenic dhe gjithë kandidatët e LDK-s për kuvend komunal. Urojmë sukses të madh në këto zgjedhje. Në përgjithësi ju përshëndesim të gjithëve dhe ju falenderojmë një nga një dhe kom pas rastin dhe mu i fol gati të gjithëve për dore. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen e juaj, që pjesëmarrjen e juaj e keni madhështuar këtë tubim elektoral. Sonte është një natë e rëndësishme për ne. Jemi turbuar në brezin kufitar të shtetit tonë të Kosovës, në restoran Oksigen të Karachevës, me që raste falenderoj dhe pronarin e këtë restorani që në ka mundësu që të takohemi këtu në këtë restoran. Në anën tjetër të kufirit kemi vëllezërit dhe motrat tona shqiptarë e shqiptare të Muhovësit, Breznicës, Bilinicës, Malcini Bojanovësit. Pak më larg është Bojanovësi, është Preshera, Medvegja, pra është Kosova lindore. Sonte është qasti kur blidhemi së bashku, shohim për te dallimive politike dhe shprehim bindjen tonë për fitoren me 12 tetor. Falenderoj secilin prej jush që erdhët sonte. Prania juaj tregon se LDK është aktive dhe është e angazhuar. Gjatë takimeve tona që kemi pasur, kemi dëgjuar zërat tuaj, shqetësimet për mungesën e ujit, për shërbimet publike, për fëmijët që ka nevojë më shumë për kushte më të mira në mësim, për mundësinë e të rinjve për mësim. Diskutimet dhe takimet që kemi pasur nuk kanë qenë vetëm fjalë. Ato na kanë dhënë ide dhe përgjegjësi për të ndërmarrë hapa konkret në të ardhmen. Zgjidhjet e mira vijnë kur punojmë së bashku, kur bashkohen të rinjt e të reja, burra gra dhe të moshuar. Si komunë e Kamenicës dhe në përgjithësi si Anë Morav jemi mbet keq, e përmendi kryetari dhe deputeti mungesën e autostradës dhe me të vërtet që jemi lënë pas dore. Kemi një qeveri komunale të dobët, e cila erdhi në pushtet edhe me ndihmën tonë për të hapur disa nga shkollat shqipe me nga rreth 100 nxënës të cilët kanë qenë të mbyllura. Nga ish kryetari i komunës Qendron Kastrati. Veprimi i tij krijoi shpërngulje mjaft të madhe nga fshatrat e Kamenicës. Qendroni thotë me ndërtuar një liçe artificial në ish terenin e serës së Kamenicës, derisa në Kamenicë qytetarët nuk kanë as ujë të mjaftueshëm të pijes. I njëjti ka parapar në programin e tij zgjedhor që në çdo fshat me ndërtu nga një objekt për me i lanë mjetet e punës,
si shatnojt, grëbullet, kacijat e tjerë. Nuk du të me azon për këmalla ati njerju, për shkak se ka linë dhe është rritë në Matiqan, dhe nuk din që në çdo shtëpi tonën janë ato mjete. Por, të rinjtë tanë i kanë lonë, nuk i përdorin më, përveç disa prej neve që ende mirëve me ato punë. Tani pra pas 4 viteve, pa drejës të qëndrimit, po vjen gjatë ditës dhe po tregohet si shpëtimtar në thojza i Kamenicës. Por, çka bëri Kadri Ahimaj që 4 vite? Shkollat e fshatrave të Malësisë mbetën të mbyllura. Në ato fshatra tani nuk ka më as nxënës as banor. Shumë shkolla janë pa drejtor. Shkollave të Karaqevës hepërme dhe Karaqevës poshtme i është hequr edhe mbi shkrimi, por ajo ka ndodhur, kështu që unë jam shumë optimist se jeta gjatë do të ndodhë edhe në 12 tetor. Edhe kur ja kom nisë, edhe kur ja kom vendos me anisë sa i pune, ja kom nisë me optimizëm të madh edhe me vullnet të madh, edhe jemi duke punu natë e ditë për me arrit këtë qëllim. Këtë qëllim dojmë me arrit për juve qytetarë të nderuar, edhe që jeni këtu edhe ata të cilët nuk jeni këtu, për shkak se nuk jemi fare të kënaqur në këtë udhëheqje komunale. Nuk duhet me leju që ata të papërvojë, ata ignorantët me na udhëheq edhe me buhajgare, me ndjenjat e tona. Këtë mund të bojnë, këtë e kemi para veti, këtë e kemi ndorë tonë me votë. Edhe ata të cilët s'po guxojnë me dalë, edhe ata të cilët janë të heshtur, besoj që do t'i hakmiren me 12 tetor. Pikërisht sot javë dhe mezi s'po presim në mbrëmje ne me dalë s'pakun në ballotazh. Mos të parën, më thënë me dalë në ballotazh, dhe në mbetet edhe një mujtim, një mobilizim i përgjithshëm, një punë e madhe që do të më bë edhe me arrit qëllimin. Faleminderit shumë edhe një herë dhe na qoftë e mbar edhe ky objem, edhe ky angazhim që e keni bërë deri më tani dhe pa u ndarë duhet me vazhdu që me arrit qëllimin dhe me arrit fitoren me 12. Faleminderit për ndjenjë. Unë kisha dashur që këtu edhe njëherë një thirrje me emra, më njoftë edhe ju, edhe më njoftë edhe numrat e kandidatëve për delegat. Ata të cilët do t'i thras që janë këtu prezent, do dalin pak përpara edhe do të prezantohen. Më i pari është i thënë Ky e pa sigurume për delegat. Numër 2, Numër 2, kemi Sej Përteshi. I cili është duke punuar me të madhe dhe shpesh edhe po takohen me vetën në për aktivitete. Numër 3 kemi një aktiviste të dalluar të DDK-s, e cila shpesh paraqitet edhe me video, ajo është Egzone Sufi. Numër 4 është inxhinieri Isal Morina. Gjatë ka njësa. Ashtu aktivist i madh. Numër 5 e kemi Gjevat Ramadani me preardhje nga Mohoci, i cili që në fillim fare nuk ka hezituar edhe edhe vullnetare është lajmëruar për më kandidu me qëllim që të punojnë për LDK-n, të marrin sa më shumë vota për LDK-n. Numër 6 e kemi një vajzë të re,
me perspektivë të madhe, Fortesa Kryziu. Numër 7 është kryetari në Ndegës Karaçev Tepërme, Vedat Kastrati. Numër 8 është Ibrahim Kryziu. I cili çdo herë më ka besuar dhe vazhdon me besu se vetëm me mua mund të arrijmë diçka. Numër 9 është Trëndalina Kastrati, Oda. Vajza e Agim Kastratit, i cili sa ka dalë në penzion, ka qenë duke udhëheq Komisionin Këshillin Komunal për Zgjedhje. Numër 10 është veterani UÇK-s, kryetari në Ndegës Karaçevës, Ekrem Guda. Numër 11 është Ismet Sadiku, nga Kamenica, i cili po ashtu është punëtor i palosshëm. Ka qenë edhe punëtor i palosshëm edhe në komunë, ka punuar për financa. Numër 12 është një grua mjaft e zoja, mjaft e përkushtuar, Shpresa Sermagjaj. Është prej Drenicës, e martuar në agost. Numër 13 është Zelullah Maliqi, një profesor i historisë, nga Kamenica. 14 është Mimoza Basha, që nuk peshomi këtu, edhe s'peshomi as në aktivitet për fatkeq. Numër 15 është Ismet Maliqi, i cili po ashtu po mungojka, prej Busavatës. Numër 16 është Mirsat Taçi, një biznesmen i talluar dhe një njeri që i ka bo mirë shumë kuj, edhe besoj që ka mu i këty me votë. Numër 17 është Kaltrina Iseni, e cila është në pushim të lindjes, nuk ka mujtë me marrë pjesë. 18 është një juriste, Hasime Hoti, prej Kamenicës. 19 e kemi Islam Regjepin prej Petrocit. Dhe numër 20 është Endrit Jakupi, një architekt prej Petrocit. Faleminderit shumë që keni ardhur dhe sukseset të gjithëve, na prift e mbara. Edhe ne falenderit shumë që sot ishit bashkë me neve këtu në përkryer të kryetarit në ardhje pas 12 tetorit kryetari i komunës, e deri atë ditë punojmë bashkë të gjithë shtëpish për shtëpi, të votojmë numrin 113. Urime, falenderit.